Çfarë ndodh sot, të dashur Matian dhe Matian? Pas luftrash, sakrificash të jashtëzakonshme, më së fundi u bëm të lirë dhe në Kosovë. U themelua Republika e Kosovës dhe u bë e pavarur. Sot, qendra më e miqësore ndaj saj, pas Beogradit është Tirana. Po pse Tirana? Sepse Tirana është shtruar përsëri në vasalet Beogradit. A mund të imagjinoni ju që ne, duke shkelmuar mbi interesin tonë kombëtar, të lidhemi në aleancë trilaterale Beograd, Shkup, Tiran, kundër kujt, kundër Kosovës, për të futë Kosovën në darë? Ky Ballkan i hapur është një aleancë e cila sjell vetëm konfliktualitet dhe absolutisht po e çon Ballkanin drejt konfliktit. Po pse nuk e pranon Ballkanin e hapur Bosnja? Pse nuk e pranon Ballkanin e hapur Kosova? Sepse në Beograd, një Milošević i dytë menon vetëm për Serbinë e Madhe, nuk pranon të denoj genocidin që ka krye Milošević në një kohë kur ai ishte frymëzues i tij. Çfarë kemi ne atëherë? Çfarë kemi ne me njeriu që thotë se Serbia do bëhet më e madhe gjatë vizitave të tij në Kosovë? A ju kujtohet ju shumë për jush? Absolutisht po përsëritën sot në mënyrë identike qëndrimet e Miloševićit para konfliktit. Por, të themi atë që është, për fatin tonë më të keqë sot Milošević i ri ka për vasal kryeministrin shqiptar. Është detyrë urgjente e demokratëve dhe demokratëve, forcave konservatore, ti tregoj vendin këtij regjimi antishqiptarë.